Presidenti Ilir Meta I bën ftesën e papritur Edi Ramës. Presidenti vendit Ilir Meta ka komentuar ftesën që kryetari Partisë Socialiste Edi Rama I ka bërë kreut të Partisë Demokratike Basha për të patur një bashkëpunim pas zgjedhjeve të 26 prillit. Insistimit të gazetarëve mbi këtë argument, Meta I është përgjigjur indirekt me fjalët. Edi Rama, ky pro-amerikan që u shndërua në gruan e Bilalit për një foto, të ftoi në bashkëpunim agentin e Rusisë. Mëtej Meta u shpres se nuk ka alergji ndaj Ramës, por ishte I gatshëm të përballej me të. Më sill këtu Ramën kur të duash, e pres në çdo moment, në zyrë, në çdo takim, tha Meta. Në vijim të diskutimit, presidenti e ftoi kryeministrin në debat. Edi mos ke frikë nga debati, hajde në një debat të vërtet, u shpreh presidenti.